Të të pi. Të zarpeti. Fodi të të pi. Po. Se në to... Ha? Monik, në tavolin, apet njëjtë është. O njëjtë është, si qatë që shkja, mune jem shumë kajtë. Gjerë, si për shpinë. Për leti, vla. Ani, më të plodhësh. Sot muon është zamër, sot muon është. Ej, apo... Tepi, tepi, tepi. Ron të u, ka vëden, do palo u mami qëtit për të perfekt. Ami, ami mërë? A mërë është të lut, na. Mirë, që ngëm të ashtë. Mos ma hapë një berenin. Ufa, hajde, që të vërë zhe dhe pak, që të unë jëmë qëtu. Qire pak sa dirë? Lej, të ashtë të bëjë, të ishtë një bërë diçka me shtu. Ta manë është, a për të vjenë zata? A? Qëto? Ta manë është? Lipaki, ku a? Kujlove e lipakin njo? Në bje lipakin. Qëto, ta lojmë lipakin që? O, e kena, e kena. A më mënët me qita, mëjna me bo të pijen. Jo, me se fshinë, mëjna me fshinës. Okej. Lipaki është shumë keqë. Po. Që këni letër? Qërë të bina? Në regullaj që të letër, për shtu? Në gjeneratja, nana. Ashtu në fërë. Ashtu? Tani mu është të mi... Apo ma... Apo ma ashtu? Të ashtu... Po, zamër, që në bajë. E di, cëllë bardë. Ti fillo këtu. Në bardë, fillo e me të bardë. Fillo me të bardën. Që ati me të bardë? Mu, po, zdi se më ka do... Që ati, që piki të bardë? Dhe kaderi bëjmë këta, po. 178 herë. Apo ma në me të kështë ati. Po, zamër. Apo ma në vetë. A bëjna ka tre vetë, bre? Se kështu ka tre vetë, bon, ka tre vetë është shumë nësë. Mune ko mu që më pirish që ta është ama vetë që ta që e lyva. Ami të zeza. Mune është, ka tre vetë. Qa, ode, se unë jem ka mirë, përduna që shtët më konë. Une ja ly Santi, Santi i në gjatë. Ose lema një u mu krej, dhe sa ti kry këto. Oke, a ta kry këtë që më spo. Që tu mundet mja njësë, shakon, që tu mundet mja njësë të barë? Oke, ti kry këtë të se fëndoni, po që barë të mirë ta kry në këtë, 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 a di se kena me prej këto. Okej, ta kishe të aje, kry këtë atyre bëndë të tajet e ti i kemë. Me se një se bëjë, një majë që të të shkojnë mas në këto, ti kryu në dhe toje. Një këtu zbënë. A me e? A herët është. Jo, herët është. Të tajet i kryu në këtë anjë masanë. A di sa këtë që kanë bo, aty në gjë ka një sknime. Po. Të mere kanë. Në aty për të kosë. Ani, ani, shumë mirë, hajde. Veproni. Veproni. Sa jërdo? Shumë këtë që të me... Besi jashtë është. Ka për një, ajtë me... Ka për një ma pështirë në besi me kësi. Prejt, le pa ku ashtu që të... Nesë, unë së kom thëjëm ka... Ma pështirë në tokë. Po, ma pështirë. Ma pështirë në tokë, së rëzër. Ideja të drejtora të shepë. Për mu është mirë, se unë... A për ma e për qatë voglë me së të qësë, se ka hapsirë? Vëqë një pikë. Me së i dorë të këta. Dhe katastrofë kur që pa që t'i dije se. Shtëmer. A, është kjo njerëva me pas t'u është. Ja, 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 për një me që t'u është. Jo, kur që pa t'i dije në orë. Ati e kjo shumë ma mirë kja, ti e mërë zame? Ishi ma mirë që t'u është në tja. Jo, në bëmë punë. Veq ishin që ati e ma mirë ndo. A, di që shalë t'i kërë. Kishim lënë ty aty mrejna me ba detajet. Jo, mirë jam unë qëto për detajet. Iliriana, ma vëpa këtu, ma këtë hollën. Atë është shumë zëjtë. Atë e ma mirë. Atë e ma mirë, vera lojtë. Ma përshta që më vështë të tavëllit. Hotel, hotel. Hotel, a përshë sa kja që bo? Qëtë këna me bo shumë gabime. E, qëtu shumë e këqit madha. Vështë në sekanë, prit zamër, zamër, prit. Të bërëdhen. Të bërëdhen. Mirë është. Ta shë aty, anë ashtë du të kret him të atë vogla. Kretin të atë vogla që të duhet. A ka, vogla? Gjallë, Ilira. A për malin, qëka për malin një mund, qëka për jallë një kësoj, qëka për jallë një këti që se të cilë të në qësë. Unë e kam dhe pokën. Edhe unë e për janisi, mas e largoj, ju të janisi unë e vishme në këto. Me detajet, atyre në lëni. Sytë edhe syzat i të janë dhe. Qëtë jo, okej. Do me thonë edhe këto i bënd t'i të bëndë. Ate ne vim, bëjmë këtë pjesat të mdojnë. Hajde, u bo. Pjesë mdojnë, shumë shpejt. Pjesë kine ujë, ka tre. Ajo është e kaftë të qëtë me të bardhën mbëllë.
Okej. Okay. E ka të qelë, do më thonë është për sy. Me bo pak... Edhe për syza. Po. Mojmë i përdojrë. Okay. Për sy, për syza, përdojrë. Qa të plënë? Më falë. Qërë e soki ju? Jo, jo, se këto i bojmë bashkëve që atë, se për më bjenë kështët. Le, në erë pra të krynë detajet. Po, po, mirë. Po, i kam ma letë. Se kena kohë sa dush. Ma, zemër, e bardha unë gjitë. Kush i qiti këto? Mirë, janë aty, janë. A, besem tu, ka dhe kader. Bardha, ka dhe. Gania o ardhë, ka që më sëndë. Gania, me na e prish. Me na e prish, besa du të një rujtë ati. Sigurisht. Vjeni. Mera të tarsën e flokëve, që mi shkri. Ka ma është të një një dhërë, të thujme, a ka? E, a u kry që aty a i heken? Që do, bilit të masërë që atë dhërë? Qërë, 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 A, jo, okay, le, dhe Monikë se lërgë është aja. A, është ta kërë? Si se e më të mëgoja. Në u tërë që atë. I lëjën vishë të rre. Puna e lipakit. Po, dhe ti ma që lipakin në një zgjë. Okej, okej, Albi, a më nëshme do të ashti qanë e në? Albi, ti lejmë juve me bë detajot, atë e vim prapë. Atë e vim prapë. A bën mi dollë, na, që të qëra u pak këtë fakë pulë. Qa dush, ba? Më dhe ti shpitone je? A? Po ti për ma kesë, që, që, që? Shë okej. A më nëshme hekë patikat lukë mi donë më qatë tjene? Dhe pëngoja? Jo, jo, vë, së s'kom qatë mi donë patikat. Shërone, së pëngoj? Lyma i lirën, këta, Suzan. Apo anë, më kështë johë? Fred Zama. A ta pastroj, dhe shto, ne, këse... Pastro, Lyma Suzan. Suzan. Lyme Suzan, ato dhe vetë. Të krejnë me eki. Cëllën pjesë? Që? Hajde. Shto që është? Ta krejnë ato dhe në fund, tash mo. Rak, tak... Që më pak veta mëjna me punu ma shlirë. Hajtë që ashtu kështu këna me hikit këtu bardë këna me bënë. E rëndësishme që kemë rena. O qëto syza, e qëto detajet vogla, se mes me është tjetër. Ma letë. Që të ashtu këtu për shemë të qëri lirën. Ti për bukur. Pritë. Që ta më gjaj e besë. Vitë vogët, sa shtu këtu me barë, s'ka mu di këtu. A mu të na, po dhije që a lezë qenë, ata atje su dike. A dhe me kolopëci. A te këshin bo, burin e vetë. A ta... Baby, I like your style. Një bëse, mirë këna mi bërë të grupë. 5.000 euro! Bugjetit. 5.000 euro! Qërë? Lima, vë qëtë edhe pak? Ko? Sot. Kam përstaq me heq për to. Lideve që më t'ja. U knoqa. Pse? Së është në që shumë pëlqenë që se e sana. Para, edhe pak më shta me mush qëta. Më marrë edhe një gjysë, qëtu të pak qëtu të ka që ushive që e mush. Qa të që? Super. Lima, Suzën tjetër. E këtu me nga me bardhë, dhe me thonë, a? A me ju, a me cilën? Me cilën të bardhë? Këtu mrena e kena me të bardhën ma të shaltë. E jashtë? Jashtë e kena me të bardhën ma të më shaltë. O, dre, brana me të bardhën ma të qëtë, jashtë me të bardhën ma të qëtë. Jashtë është me... Jashtë është e bardha e mshelt. Qysh? Jashtë. Jashtë është, dëmë dhe që kjo është qaja, e kjo është për mrana. Po, që kjo është për mrana. Okej, a ma lyve këto?